Në kuadrë të kësaj, ajo që dërojë që vëmëndje ishte edhe një deklaratë e presidentit Vučić për kapacitetet e saj ushtarake, pra një projekt Expo 2027, konsideroja i dhe nga fundi muajt, tha se do të shpalos të gjithë potencialin ushtarak, por edhe ambicjet që ka Serbia për të forcuar kapacitetet e saj ushtarake. Kujt po ja demonstron këtë forcë Aleksandr Vučić? Pikrisht, Aleksandr Vučić është duke demonstruar NATO-s, respektivisht duke demonstruar edhe Rusis, e të, në njërë në anë duke thënë që unë kam arritur që ta zhvillohet teknologjin time ushtarake, pra jam i panvorë në kontekstin dhe të marrës e vendimet të taktuar se përket të armës së shtetit të ti në me impact rajonal, pra mesajët janë në dy drejtime, në drejtim të BE-s, që ai do të vazhdoj që tjetë të luje rolin e të fortët në rajonin e Ballkanit Perëndimor, por njëkohësisht duke parë si një partner serioz në interesat e shtetit të Serbisë, si më pas ato të jenë të inkorporuar në pozicionimet e caktuara të Bashkimit Evropian. Në anën tjetër një mesazh drejt pa drejt për Moskën, siç e potencova duke thënë që tani më unë jam lojtar, playmaker, jo vetëm një pateris e politikës e Moskës zyrtare, pra Vučić është duke karakterizuar me një pozicionim interesant, sepse de facto ushtria Serbisë i duen bas kalkulimeve dhe shifrave zyrtare, brenda një vitit i duen 10.000 ushtarë të ri, pra kjo rekrutim prej 10.000 ushtarëve do duhet të vazhdoj me tutje duke përmbyllur edhe çështën e modernizimit, sepse në 2025-2026 ushtria serbe do të vazhdojë të investojë afro 1 miliard dollar për të mundësuar që të ketë një modernizim të caktuar. Pra, në pjesën e përgjithshme tani me Serbia është e pozicionuar dhe do të presim veprimet të caktuara pas përfundimit të zgjedhjeve në Parlamentin Evropian që do të mbahen në fund të muajit korrik gusht dhe më pas të do shifet pozicionime dhe lëvizje të caktuara të grupeve brenda strukturave të sigurisë por të bëjnë ndonjë veprim në drejtim të interesave të Serbisë dhe në dëm të sigurisë kolektive në rajonin e Ballkanit Perëndimor, respektivisht Kosovë dhe Bosnia.